pyta, po falënderit shumë. Faleminderit juve. Po për një temë mjaft interesante dhe mjaft atraktive teme, cilat janë të intereson me di temat kryesore që kanë më u trajtu në këtë edicion të 6. Atëherë po këtë javë po e presim me padurim edicionin e 6 kolonis artistike muaj i pikturës. Këtë edicion, si edhe edicionet e tjera, kena me pas 3 dit ku gjatë këtyne 3 ditve kanë me umbledh artist prej gjitha trebave shqiptare për me arë në qytetin e Vushtrisë edhe për me lonë diçka prej punës tyne artistike në qytetin tonë. Atëherë po është kolonia gjatë 3 dit. Gjatë këtyne 3 ditve ka me pas aktivitetet të ndryshme nëse cilën dit. Për ditën e pare kena si tradita ashtu me u boni vizit në tonë qytetin e Vushtrisë që gjithë artistat pjesëmarrës me pas mundësin me unjoft me qka ka në qytetin e Vushtrisë me i pa monumentet kulturore si qytati vjetër që është Vushtria. Edhe në këtë mënyrë me vazhdu ditën e dytë tu e pas mundësin me u fillu procesi kolonizë, me vazhdu pjesa artistike ku se cili prej artistave ka me pikturu në ambientet e qytetit Vushtrisë. Edhe dita e tretë vazhdon me ekspozitën ku kanë me u ekspozu se cila punë e artistave pjesëmarrës. Fjolla, çka ka ky edicion në dallim apo në krasim me edicionet e kaluara? A ka diçka më interesante, a ka diçka që keni shtu edhe keni evolu për sa i përket këti organizimi? Çka mundu me thonë që është dallim ose begati prej viteve tjera është fakti që këtë vit kemi numër shumë atë madhë të artistave, i kemi 20 artist, edhe qka edhe është kohën qëllimi i kolonis gjatë viteve, që me u shpënda me pas artist prej trivave të ndryshme shqiptare që me arë në qytetin e Vushtrisë dhe me pas edhe ashtu ljarmej të punës tyne. Edhe po besoj që këtë vit i kemi arrit këtë gjoha ma shumë se sa krejt vitet e kaljume. Edhe po kemi artist prej vendeve të ndryshme, prej Shqipërisë. Po, prej cilave vende, dhe sa artist kanë me qenë? 20 artist, prej vendeve të ndryshme kemi prej Shqipërisë, prej Macedonisë të Veriut, prej Preshevës, Ulqinit, edhe këtë vit kena edhe prej Italisë e kemi Edmond Dramin, artist prej Italisë. A ka qenë e vështirë ose sfiduese me i bo bashkë krej këta artist edhe prej trevave tjera? Ka qenë e vështirë, por fakti që e ka bu një tradit kolonia dhe prej viteve të kaljume, nuk është që kanë pritu ashtu artistat me ardhë, edhe ka qenë edhe do tjetë shumë nderë për neve me i pas në qytetin e Vushtrisë gjithë prej tyne. A është shtu interesime në krahasim me vitet e kaljume edhe qka mendon se kanë ndiku në këtë pjesë? Ndoshta qka edhe prej viteve të kaljume, po edhe këtë vit, qka e ka rritë vazhdimisht interesimin e artistve, ka qenë që Vushtria nuk është shumë vendi madhë, edhe nashta kanë qenë ma shumë kurioz për me pa se qka ka me ofru, edhe fakti që se cili edhe në qoftë se i shohim punimet artistike se cilit prej artistve, e vrem që se cili ka është inspiru ashtu prej qka ka në qytetin e Vushtrisë dhe ka ndërri dhe ata me punën e tyne artistike. Edhe këtë vit ka me vendi ku ka me u realizu kolonia është afër urës gurit në Vushtre. Edhe po besoj që ka me qenë diçka mjaft inspiru se edhe për artist që me ndërlidh punën e tyne me pamjet në qytetin e Vushtrisë. Do më thëmë, për gjatë orëve që organizohet kolonia, artistat i bojnë aty për aty punimet e veta. Kjo është edhe veçantia e kolonisë që me pasat frymën e kryimit artit aty për aty. Edhe me unë njoft me njënit tjetërin ma shumë edhe me kryu një ambient grot ashtu për se cilin për i tyna. Po, qëfar roli lunë kjo koloni për promovimin artistëve të rinjë?
Po, dhe të kjo pjesë jena mundu vazhdimisht që me arritë dhe me boni gërshetim të grup moshave të ndryshme të artistëve. Mm-hmm. Jena mundu shumë që krahas artistëve që e kanë një bagazh shumë atë gjerë të punës tyne, me i përfshi edhe artistat e rinj në mënyrë që me pas mundësi që në kolonin në vushtre me tregu vetën edhe artistat e rinj, edhe me fillu në shta edhe karierën e tyne me një ven edhe pse është i vogël. Pra do të ketë edhe artistat e rinj që do të janë pjesë e kolonisë këtë vetë. Po cilat janë kriteret kryesore që kolonia i ka për me qenë pjesë e saj? Për faktin që nuk është garus, si kolonit zakonisht nuk kanë karakter garus, edhe këtë vit nuk është që ka pas ndonjë kriter përveç që artistat pjesëmarrës është e nevojshme me qenë aktiv vitet e fundit në pikturë ose në çfarë do fushë mm-hmm. tjetër të artit. Edhe po nuk është që ka pas në kriter mpalje, po, do të thonë veç i kemi kontaktuar edhe pastaj. Okej. Okej, e pra kjo vlen edhe për gjithë artistat e rinj që ndoshta këtë edicion nuk kanë mujt me qenë pjesë, ndërkaq që dëshirojnë që të jenë pjesë vitet e ardhshme, mjafton me ju kontaktuar dhe pastaj me qenë pjesë e kolonisë dhe me qenë aty prezant gjatë organizimit. Domthonjë gjithçka kjo është e nevojshme. Është shumë e lehtë, vetëm është për interesim për me qenë pjesë. Edhe mundën me qenë pjesë. Po për sa i përket temave të artit apo është temë lirë për secilin artist? Çdo vit është tema nuk është e caktuar, edhe besoj se kjo e bën shumë atë mirë edhe shumë më të larmeshme krejt punën e artistave, se në fund nëse i shohim punimet e ekspozume që thash ditën e tretë ekspozohen, atëherë vrejmë stilet ndryshme, po ashtu edhe tematika ndryshme, edhe pse shumica prej tyne nuk dalin shumë prej atyne simbolikave të qytetit vushtres që e bën edhe ma karakteristike. Po që kjo besoj që ndikon shumë, ma shumë për interesimin për me ardh artistat edhe me shprej punën e tyne, se nuk janë të kufizum me një temë caktume, po munden me shiju ma shumë atë ambientin mes artistave tjerë edhe me shprej punën e tyne. Po publiku apo audienca si mundet më bo pjesë? Atëherë kolonia është e hapën për të gjithë, qoftë për ata që veç artistat pjesëmarrës donë me pa punën e tyne edhe me pa gjatë procesit punës se qysh po i realizojnë punimet e tyre apo çfarë do të qoftë tjetër, është e hapur kolonia dhe kushdo që shprej dëshirën për me kuon pjesë e kolonisë është e hapur, në qëfar do lojë mënyre që është interesu me qenë pjesë e saj. Fjolla, e ka ndo një shpërblem pas taj për këto, për veprën, pezo veprën më të mirë, apo jo? Si shkon pas taj pasi që ti përfundojnë? Qysh e përmenda edhe ma herët, për faktit që kolonia nuk ka karakter garues, atëherë nuk kena dashë që me u zgjedhë një punim maj mirë, se se cili prej artistëve ka me lojë një pjesë prej artit tyre, dhe po është kena vendosë që veç në fond me unda një mirënjohje për kontributin që i japin se cili artist qytetit vushtres edhe për veprat e tyne që i lojnë në qytetin tonë. Po çka ndodhë pastaj me ato veprat të punuara? Tash, që ajo procesi ekspozitës që është, ka ndodhë shumë shpesh që aty për aty ka ndodhë me ushit pikturat e artistëve, po varsisht se qysh vendosin artist pikturat ose veprat e tyre mundën me met në qytetin e vushtres ose nëse veç ata vendosin me i pas për vete mundën edhe me i mara. Cilat janë pritshmëritë juve për këtë edicion 6 të kolonisë muaj pikturat? Pritshmërit, përveç faktit që përmenda që po mendojmë që ka me qenë shumë ma intensiv ashtu faktit që kena një numër të madhë të artistëve, qka na këshim do ashtu është që edhe artistat që nuk janë pjesëmarrës me ardhë dhe me pa procesin e kolonisë dhe procesin e punës të artistëve që viteve tjera me qenë pjesëmarrës dhe me u zgjeru sa ma shumë,
që me pas mundësi se cili prej artistave nëse do me qenë pjesë viteve të arshme me tonë kontributin e vetë në kolonin. Pro koha dhe artista që hezitojnë? Apo jo? Po, ndoshtë artistat e rinjë ma shumë, se edhe pse është shumë ashtu nuk është i kufizum si që përmanda Vahirët, po për atë arsye mendoj që nashtë artistat e rinjë duen me konë matë kurioz se që ka këmë u bo në kolonin artistik. Edhe e shrydojmë rastin që mi u bu thiri edhe gjithë artistave të rinjë që mos të hezitojnë përshka këse vetë formatja po natyra e kësaj kolonie nuk është edhe shumë sfidu se këshu që mujnë me shrydzu rastin me qenë kontakt edhe me artin e të tjerve, apo jo? Fjolla, edhe për fond një mesaj që e ke për krejt artistat e rendo, është ta që ja pra hezitojnë me qenë pjesë e kolonisë? Një mesaj nështë ta për faktin që nuk zakonisht arti nuk është diçka që është garuse edhe nuk është që duhet pa tjetër me qenë me uzgjedhë maj mire, sidomos në që to platforma që nuk kanë me u vlerësu në atë aspektin me u zgjedhë maj mire, mos me hezitu me marë pjesë, është një mënyrë shumë e mirë me pas kontakte edhe me artista shumë atë mdhenjë edhe artista që kanë një punë mrapa aty në shumë të madhe. Edhe për fund, qka kësha do ashtë me cikë për saj për këtë kolonizë, është që është tash edicioni 6, po kolonia ka fillu që shprej vitit 2014 edhe ka fillu prej një grup të rinjve që veç kanë pas qef me bu artë edhe kanë do ashtë me kriju diçka të rinjë në qytetin e Vushtres, por gradualisht përshka këtë problemeve të ndryshme, kolonia nuk ka mujtë që me kriju qëtë organizimin në tradicionale, po. Pikrështë edhe kjo nështë është ajo që ka po mundohemi sa ma shumë me bo vitet në vazhdem që mos me undër prej edhe me mundu që sa ma shumë me bo tradit kolonin artistike në qytetin e Vushtres. E me këtë rast, kush nga ka ndihmu të për shumë në këtë realizimin e kolonis, kanë qenë kompania Koshe që vlen me i cek edhe me i falendru të për shumë, sidomos edhe Ipkon që nga ka përkra të për shumë. Edhe në mënyrë logistike nga kam përkra gjithashtu edhe komuna e Vushtres me qoftë me pjesën teknike, qoftë me diçka tjetër, si dhe krejt artistat pjesëmarës në qyshme me fillimet e tyre kësha dash me i falendëru shumë se nga kanë lonë te për një diçka shumë të mirë qytetit Vushtres që unë përvejdi si pjesë e soaj kësha do ashtë që me vazhdu gjithë vetë. Edhe themeluese i kolonisë që është Samedin Latife, e që nështë taj ka dhonë rrugën matë mirë krejtë procesit të kolonisë. Fjolla, shumë falimderit që ishe prezente dhe falimderit për krejtë këto informacione që na i dhe. E ne po shpresojmë që kini me pasë sa ma shumë sukses edhe gjatë këti edicioni, por edhe gjatë viteve në vazhde. Falimderit, Fjolla, shumë ju shkonë sa ma mirë dhe sa ma mbarë dhe kjo edicion. Falimderit, e tani të dashëm e që nga kjo intervjist mjaftë të këndshme, ne po vazhdojmë të ndjekim punimet e të vegjlive të British School of Kosova. I kemi 5 minuta për të ndjek dhe intervjist.